Është momenti i çmimit, e seja e vitit. Nuk e di për ty ke, po për mua publicistika dhe set janë të preferuarat e mia. Ky çmim faktikisht jepet për herë të parë nga Akademia Kult, pikërisht se ka patur shumë botime të kësaj natyre. Ndjekim nominimet. Eseja e vitit. Ben Blushi me Hëna e Shqipërisë. Besim Fusha me Pietro Marupi. Modestia që lodh për te i kohë. Sprov e Zvajkjande. Besnik Mustafaj me Bishti i Kometës. Fatos Bajaku dhe Klodiana Kapo me Gratë Përgjithshme. Histori prostitucioni shqiptar në periudhën e Zotit.